të ndëruar shikues, jemi rikthyer në studio. Kemi ndjekur kështu në fakt një pjesë nga manifestimi 25 vjetorit të karierës të një artisti. Unë kam theksuar gjithmonë që Tetova ka shumë figura me të cilat të krenohet, shumë personalitete, dhe një ndër to është një artist i cili 25 vite ja ka kushtuar skenës, ja ka kushtuar publikut, gjithmonë duke kontribuar për të zhvilluar artin dhe kulturën në vendin tonë. Flasim për një muzikë të pastër dhe të mirëfill të shqipe. Sot të diskutojmë në lidhje me këto detaje, do të flasim për gjithë veprimtarinë e tij të drejtanishme, për momentet dhe emocionet e para kur është paraqitur në skenë dhe emocionet se si është të ngjitesh në skenë pas 25 viteve. Për këto dhe shumë detaje të tjera, ne kemi privilegjin që të kemi sot ftuar në emision profesor Jetmir Rexhepi. Përshëndetje dhe mirë se na erdhat. Respekt, faleminderit shumë për ftesën. Pam një pjesë ku ju keni interpretuar së bashku me këngëtaren Elita Ziberi, por në këtë manifestim tuaj ka pasur edhe shumë artistë të tjerë nga gjithë trojet mbarë shqiptare. Gjatë gjithë kësaj veprimtarisë tuaj 25 vjeçare, si do e kishit veçuar, si do e kishit karakterizuar gjithë këtë veprimtari, ndo një moment që mbase ju ka ngelur në kujtesë? Për të marrë me muzikë të mirëfill të kuptohet, pikës pari, une ju kështë falenderoj juve që nga bënë të ftesën dhim, edhe falenderoj gjithë publikun të të varë që më kanë duar trokit 25 vite që kam qenë në skenë, njëkosisht dhe gjithë stafin e Gjelen Gjeqirit dhe stafin e ansamblit Shota. Për të marrë me muzikë është një privilegj shumë i madhë, dhe të përkushtohesh për një këngë të pastërt, këngë mirë fillt, me gjithë se unë këngën e këndoj dhe buron nga shpirti. Nuk e kam për biznes, për e kam këshu që e du dhe punoj dhe merem me këngë. Momente ka pas shumë, për zdi cilën para ta veqoj. 25 viti janë shumë, dhe normal që ka edhe momentet mira dhe njëherë, po ka edhe momentet këqia. Momentet mira kanë qenë kur publiku, gjithë publiku në salë është ngrit në kam, për mu ka qenë një moment shumë i madh, një moment, një emocion shumë i madh, që gjatë asaj, unë edhe kam haru edhe tekstin, bile është në 65 vjetorin e Gjelen Gjeqirit, kur kemi rikomponu dhe përpunu pak këngën Viva Porat, aty vile është tekstin e gaboj prej emocioneve që ishim të publiku. Ju theksuat 25 vite në skenë, për te që janë shumë, por që të toj publiku gjatë këtyre 25 viteve, kjo është një privilegj shumë më i madhë. Qëfar konkretisht Jetmir Rexhepi i ka dhënë Tetovës, i ka dhënë publikut që ta doj ka shumë? Unë pikës parë jam... tash mos lafdrohena, por mbi gjitha duhet t'jesh njëri dhe t'kesh një karakter shumë të pasur. Një karakter të pasur, një njëri i thjesht. Sepse mbi gjitha është Zoti. Neve në ka kryu Zoti në këtë bot, që si cili në lëmin e vetë t'jetë dikushi. Por, t'jemi me kamët poshë në tokë, jo në qilë. Edhe unë gjithmonë në këtë parim kam shku, që unë jam një rithjes, jam një shok i mirë, kjo është. Pasë modestia, natyra modeste? Dhe kam tentu që të arruj vlerën e këngës artistike. Sepse, dikush thot, ti këndosh këngë qytetare, pak njërës janë. Shumë interesant është të këne këtu. Misafiri, qartë ti pregaditish, qartë të më dzirë një mu, sot më du të ha. Dhe ne, këngëtarët, duhet të servoj ma të gjënë ma të mirë për publikun. Dhe unë kam mendu që të servoj këngën qytetare, duke pas parasysh që unë, babi im, nëna ime, janë rritë me këngë qytetare, dhe janë rikujtu tash që ka dalë një këngëtar, dhe i rikujton këngët qytetare, që unë kam rikujtu gjdo njëri u në Tetovë, Gostivarë, Shqipënie, Kosovë, kam rikujtu këngët qytetare. Në vitin 1983, kur dikush është marrë me muzikë kyqe, unë jam marrë me këngë qytetare. Që është një pasurie vërtet. Do doja pak të ndalemi tek jeta juaj studimore. Ju keni vendosur të studioni muzikën, cila ka qenë arsyeja
apo në një farë forme thënë, kush e zbuloi talentin në ju që ju në të nesërme do qeni një artist i madh? Unë kam qenë në shkollën Istiqbal, aty kam pas profesor Hamdi Islami, kemi pas një korë vajzash, që unë e kam pas një zë karakteristik, dhe profesor Hamdi Islami më zbuloj që unë jam një talent për të këndu një këngë të pastër shqipe, dhe unë kam qenë i vetëmi mashkull në korin e shkollës Istiqbal. Më pas, shqyr zotit u hap, në fakt, më tha që të shkosh në Gjeladin Zeqiri, edhe unë dhe shkolla në Gjeladin Zeqiri, dhe më pas asaj u hap dhe shkolla, më tha shkolla mesme e muzikës, ku unë u drejtova në ilash 3 vite këtu, shkolla në shkollën e muzikës, aty vazhdova drejtimin e solokëndimit, isha i vetmi cili kam mbaru për solokëndim, dhe me thonë solokëndtari diplomuar, dhe më pas, ka vazhdu jeta si duhet, kur hinsh në të binaret edhe më nisish si duhet. Këtë hinë në vjedhën e tyre. Ju kujtojt momenti i parë kër jeni paracitur në skenë, qëfar emocionit një pasur? Edhe tani për 25 vjetorin sërish emocion për para gjithati publikut që t'ka dashur dhe t'ka respektuar që 25 viteve karierë, janë emocionet e njëta? Sigurisht që kur i, unë kam marrë pjesë herën e parë kur këm dalë, dy strofa i harova përshka kështu shumë isha i ri, i vogël, edhe unë do kisha pas dëshirë që ju ta keni atë incizimin e Gjeladin Zeqirit para 20 vjetëve. Edhe tash kur dola, bite shumë shi, atë dit ishte dhe koha shumë e keqe, dhe mu nuk ma murë mendja që do vinë aqë publik për të përshëndet dhe për të respektu. Falimdere gjithë publikut që në atë shi kanë ardhë edhe kanë djekë koncertin tim. Dhe normal që ishte një emocion shumë i madhë. Kurse tani pas 25 vite, sërish kështë shumë publik, shumë artist. Po, po, po. Gjitha të është emocion i veçanë si do që tjetë. Gjatë gjithë këtyre, theksoj edhe njërë 25 viteve karierë, një bagaj shumë i madhë i veprimtarisë, këto e kishi falenderuar ose kujtja kishi dedikuar gjithë suksesin të uaj? Normal që familjes. Familja ime ka qenë në gjdo koncert më përpara nuk ishte këshu që shkojshin bura e gra. Shumë interesant ishte. Me gjithë se Gjeladin Zeqiri se Gjeladin Zeqiri ka marrë pjesë dhe në për fshatra kemi mbajt dhe koncertet të ndryshme, ku prindët e mi kanë qenë në gjdo koncert. S'kisht lidhja, vetëm bura, kryesoria aty ka qenë, edhe mami edhe babi. Më kanë përkra deri në momentin e fundit, edhe në 25 vjetorin e karierës. Pa të më thënë, përkrahja dhe mbështetja familjes nuk ju ka munguar. Do doja pak të ndalem tek bashkëpunëtorët. Me kë keni bashkëpunuar gjithë këtyre viteve karierë, duhetet që të letju i keni realizuar? Unë kam bashkëpunuar me shumë këngëtarë dhe me shumë këngëtare, mos preket dikush që nuk të ashek dhe kam haru edhe emrat, se ka shumë ka. Por, momentin e fundit që kemi bë duetet të ndryshme, kemi bë me Besarta Murtezani dhe me Elita Siberi. Kurse, do më thënë orkestruesit të këshkruesit? Orkestrit janë orkestrit gjenëzëqirit. Kam përshtypjen që edhe u thoni shumë. Ju të monë shumë edhe publiku apo mërgjimtarët, publiku shqiptarë jashtë a vendit. Si ndjehenin? Sa jeni dhe thirur të merë një pjesë në për koncertet ndryshme? Unë kam marë pjesë në shumë evenimentet ndryshme jashtë vendit dhe më ka habit një fakt sepse atje në tash që ishim në Kopenhagen, ishim në një lokal, sa gjysma e këti lokalit, dhe unë u habita, sepse aty nuk kërkoshin këngë kyqe, po vetëm këngë qytetare. Dhe shumë interesant ishte, gjithë publiku këndojte bashkë me mu. Dhe më thënë, dinin këngët? Gjitha këngët. Kjo është me bukura, dhe më thënë, ju që mojnë, ju vlerësojnë, e vlerësojnë dhe artin edhe jashta vendit. Do doja pak të ndajmë të qështje e klipeve. Sa është e kushtuesh me financiarisht dhe një kosisht, sa është mundim realizimi një klipi? Mu shpesh më thujnë, duhet bësh klipe, duhet bësh kësho. Unë nuk kam nevoj për reklamim. Nuk më duhet reklamim.
Megjithëse tash në rrethin ton muzika nuk dëgjohet, por shiqohet. Dhe unë nuk jam shumë interesuar për klipe. Për çdo respekt, më herët mos bulot ti oshi klipin që e ka bo TV Koha. Ato janë, këto me thënë, këto janë iniciatorë, gjithmonë më kanë përkra edhe prandaj edhe kam marrë në emision. Për çdo respekt, ju falenderoj edhe një herë si televizion, më keni përkra, edhe për 25 vjetore, edhe për festivalin këngës vjetër qytetare, kemi bashkëpunu, edhe do vazhdojmë bashkëpunim. Por klipe, unë nuk kam nevojë për reklamim. Ata të cilët nuk kanë kvalitet në vokal, bëjnë klipe të ndryshme, ju i kini pa, se nuk janë ato klipe, po ma ato janë degenerume, edhe me qmos, bëjnë qmos që t'hynë në pazarin e tetovës, e gostivare, etc. Macedonisë, kërës, pa. Përveç që keni kënduar Gurbetit, keni kënduar Dashurisë, përshëmë kënga Nepi, Vim Vaporat, Mos Buloti Oshi, tri në lojtë, do më thënë, e pëlqeni më te për baladat, ose si tila e ka atë veçantin e vetë? Interesantës me një eveniment erë dikush ta të më këndosh një këngë shu këngë vuajtje. Thash unë do të këndoj këngën e vuajtjes, por unë nuk kam vujtë dhe nuk dhe shumë mirë të këndoj këngën. Unë kam këndu për Bilbili, kam këndu për natyren, unë s'kam këndu për luftën, asë njerë. Dhe prandaj nuk di të vajtoj si doni. Me gjithat, unë e këndoj gjitha zhanret e muzikës. Derisa një këngëtar këndon opera, këndon kancona, a i mund këndoj gjitha zhanret. Tash për momentin është vokali në pyetje. Nuk është a je i bukur, a je kjo sakon 500 euro, apo diçka tjetër, por është vokali. Me gjithse tek ne, thash edhe pak më para, nuk e dëgjojnë, por vetëm e shiqojnë si muzikë. Pa, rande kemi dhe shumë klipe, në fakt. Ju përmendët pak më herët edhe festivalet. Sa merë një pjesë në për festivalet dhe si vlerësoni ato? Pikërisht të deshe dhe dalë. Une para shumë kohë që kam marë pjesë në për festivalet të ndryshme, në valë. Por, duke pas parasysh që festivalet të bonë me lekë, Gjalli Filonit, Cëca Filonit, edhe pak para e theksova që nuk ka lidhje më vokali, për ka këshu pamja, ka financiarisht sa janë të fort, edhe e mishin qmimin e parë. Unë bësha këngë, investojisha në vete, edhe në fund unë nuk mund mërësha qmim, pikërisht është mos buloti o shi, që ishë në Kosovë, ishë kënga ma e bukur, ma e mirë, edhe ma në fund kjo këngë, nuk doli në Garus, po si misafir, për shkak se ishë kënga shumë e bukur. Edhe unë u dëshprova shumë dhe nuk kam shku në për festivale më. Jam marrë vetëm e festivalet e këngës populore, jo këngës bavitëse. Dhe tash interesant është punë e festivaleve me që unë kam marrë shumë qmime. Këm marrë shmime të karierës, këm marrë shmime vendi parë, nivelli artistik më të lartë, tash nuk më ftojnë si këngëtarë, por më ftojnë në juritje. Dhe tash jam në juritje, edhe jam shumë më mirë se si këngëtarë. Dhe sa konkurent, në konkurent, do me thonë të jesh në pjesë si kandidat. Do doja pak të ndale me zi të kështë që aja hengjive familjare, zotjetëmi. Sa jeni ju prezente dhe sa është të përgjithsi të jesh, të themi, kryesori për të realizuar atmosferën në një aheng familjar, qofte dhe mbrëmje, ose? Unë jam në për aheng familjare, jam në të aheng ku më adhurojnë këngët qytetare, dhe unë shkoj ekstra vetëm për këngët qytetare, ku më shumë bëhet aheng me këngët qytetare, sësa me këngët kyqe, me këngët talavaje, ku diqëfare, ku diqëfare, që unë nuk i duhiq. Mbreti i mbrëmjes është këngëtari. Dhe pak pare e theksova, qartë të pregaditish ato, e pranojnë. Dhe unë gjithmonë pregaditi një
një potpori i këngës qytetare, ku nisim, kush më i pari boni, e del në Osmanaga, edhe është shumë më alegro, më e bukur për të luajt, sepse ato tjerat që i këndojnë, edhe vazhdojnë t'i këndojnë. Me që jemi në fund të vitit 2017, fillim të, do me thëmë prak të 2018-ës, si ka qenë vitit 2017 për juve, si duhe kështë karakterizuar? Unë kam qenë shumë i angazhuar në 2017-ën, edhe ende jam i angazhuar, dhe të 2018-ën do jemi i angazhuar në Kodrën e Diellit, në Hotel Skardus, dy netë të vitit të ri. Në fakt, para vitit të ri do jemi në Nolis Konak, dhe më ndaj vazhdojmë prap me angazhime të ndryshme 2018. Po, prap të shti. Vec Zotit në jabë shëndet edhe forcë. Po, dhe vëdëmë thënë gjitha ta cilët dëshirojnë të dëgjojnë këngën tuaj për festat e fund vitit, tani më e din adresën se ku që gjenë. Për fund, cilët do t'ishte porosia juaj për të gjitha ta që duan muzikën dhe për gjitha ta që dëshirojnë të hynë në urat e muzikës? Unë gjithmonë kam potencuar që tetova si tetova, unë e vetë kam shku deri në Shqipëri dhe kam bë kursin e solokëndimit. Por, sot, prej 2005-ës, e deri më sot, e kanë zyrën e artistëve artë klasik, ku ka kurset muzikës. Dhe aty mund bëhen edhe instrumentalist mirëfillt, po dhe këngëtar mirëfillt. Dhe gjithmonë kam thënë që këndoni vetëm Shqip. Dhe kjo nuk do të kishte besoj porosi më të bukur për ta përmbyllur këtë intervistë. Ju falenderojmë shumë që ndahet nga agjenda e ditës për të qenë pjesë në misionin tonë dhe njëkohësisht ju përgëzojmë për 25 vjetorin e karrierës. Faleminderit shumë. Edhe një herë ju falenderoj televizionin dhe gjithë stafin e TV Koha. Faleminderit. Respekt. Ruar shikues, ka qenë kjo pjesa me personalitetin e ditës së sotme, ndërka që ju vazhdoni dhe mtu që qëndroni me ne, do të ndjekim në vazhdim një blok nga materiali i kuriozitetit dhe rikthehemi në studio.